Hello, our lesson for today is reading time on page 88. Pra mësimin për sot është koha e leximit në faqen 88. The voyage, udhëtimi. So, first in exercise 1, write down the words and I will translate them. So we have iceberg, iceberg. Sailor, marinar. Captain, capitan. Rudder, radar. Oil, vai. So, let's go on with the text. In exercise 2, listen and answer, where did the boys go on a voyage? Then read. Pra dëgjoj dhe përgjigjo, ku shkuan djemt në udhëtim? Më pas lexo. So, I'm going to play the tape script and you are going to listen. The voyage. Ryan and Owen were on a ship. Their uncle was the captain and they were sailing to the Arctic. The boys were very excited about the voyage. What are we going to see there, Uncle Brian? Asked Owen. It's a surprise, my little sailors, he answered. Okay, e përkthim të parë. Ryan dhe Owen ishin në një anije. Daja e tyre ishte kapiteni dhe ata ishin duke lundruar për në Arktik. Djemt ishin shumë të entuziasmuar për udhëtimin. Çfarë do të shohim ne atje, Daja Brian? Pyeti Owen. Është një surprizë, marinarët e mi të vegjël, u përgjigj ai. So, next, let's play the second part. It was windy and cold in the Arctic. One night, they saw some beautiful colours in the sky. What is that? Asked Owen. It's the Aurora Borealis, or the Northern Lights, answered Uncle Brian. Wow! A light show in the sky, said Ryan. Okay, për kthejmë të dytën. Ishte motë me erë dhe i ftohtë në Arktik. Një natë, ata panë disa ngjyra shumë të bukura në qiell. Çfarë është ajo, pyeti Owen? Është Aurora Borealis, ose dritat veriore, u përgjigj Dai Bryani. Wow, një shfaqje dritash në qiell, tha Ryani. Let's go on with the third part. Ryan saw something strange on the radar. We're sailing towards an iceberg, he shouted. Don't worry. We aren't going to hit it. We're going to sail round it, said Uncle Brian. Later, Owen saw something too. It was moving. He called to Ryan and his uncle. A beautiful blue whale was swimming past the ship. Did you know that blue whales are endangered? Asked Uncle Brian. Really? Why? Asked Owen. Because people hunt them for their meat and oil, replied Ryan. Okay, përkthejmë. Ditën tjetër, Ryan i pa diçka të çuditshme në radar. Ne jemi duke lundruar drejt një icebergu, përtiti ai. Mos u shqetëso, ne nuk do ta godasim atë. Ne do të lundrojmë për rreth ti, tha Dai Bryani. Më vonë, Owen i pa diçka gjithashtu. Ajo ishte duke lëvizur. Ai i thëriti Ryanin dhe Dajen e ti. Një balen i bukur blu po notonte në drejtim të anijes. A e dinit që balenat blu janë në rrezik zhdukje? Pyeti Dai Bryani. Vërtet, pse? Pyeti Owen. Sepse njerëzit i gjuajnë ato për mishin dhe vajin e tyre, u përgjigj Ryan. Të gjejmë dhe pjesën e fundit. Later, they arrived home. Did you enjoy your voyage? Ryan and Owen's mum asked. It was amazing. We're going to be captains like Uncle Brian one day, the boys said. They were so happy. Okay, përkthim. Pak javë më vonë, ata mbritën në shtëpi. A e shihu atë udhëtimin tuaj? Pyeti mami Ryanit dhe Owenit. Ishte i mrekullueshëm. Ne do të jemi kapiten, si Dai Bryani një ditë. Than djemt, ata ishin kaq të lumtur. Okay, in exercise 3, you have to answer the questions about the text. You have to write it in your homework notebook. Pra detyrë shtëpia ushtrimin 3, përgjigjo pyetjeve për tekst.